Një gjithë dëna, po ta them shumë konfidencë. Më së hapë kotë se nuk e e bugur, kotë femen kotë je, për të shqit balit pa. Si ma mashton të keqen. Një gjithë këtu, unë po ta them të mandana, kotë për bënë ka pjene për... Nuk e shqit, një gjithë ashtë, ka dhe matë bugra. Po në bëjbysi më i dhe, në ke u të ka matë bugur. Unë kam dëshirën të me më i. Pa vjenë si me livdu vedin, pa këta din tonë. Një me në regull pa. Në bali kanë pa. Unë pa të them ty të ashtë, që ka dhe matë bugur. Me gjithë se janë edhe me gropa, hajtë. Shike me i dhe Në regull është kënë, regull. Pa, unë të them që nuk i edhe është fort e bukur. Ka dhe matë bukra, ka dhe artiste bile matë bukra se ti. Pa t'ja fut këtë të shë. E ku ko artiste matë bukur thonë? A të me të thonë një? Ornella Muti. Ashtë ma mirë se ti. Ja, he burë, se s'ashtë edhe një që bukur. Ashtë e mirë të shtja. Edhe një që bukur, s'ashtë. Ashtë e bukur të shtja. Pa ti hiqja sytë asoj. Ja hoqa. Hiqja bust. Ja hoqa. I qa ftyren? Ja hoqa. I qa kom të bukra? Ja hoqa. Qa meti? Gruja jeme.